Allahu Akbar. Pas përfundimit të muajit të sakrificës Ramazanit, besimtarët kanë nisur festimet për Fitr Bajramin në të gjithë vendin. Mira besimtar kanë falur Bajramin në qendër të qytetit Elbasanit. Myftiu Agim Duka, duke e cilësuar agjerimin një prej shtyllave kryesore të besimit, ka bërë thirrje për distancim nga ekstremizmi i dhunshëm, duke i quajtur akte terroriste veprat mendjeve të sëmura. Mendjet e sëmura pretendojnë se ato do të vendosin drejtsin, pretendojnë se janë gjykatës dhe ekzekutues të dënimet të dhëna po nga ato mendje kriminale. Por, si thot Allahu i madhruar në Kur'an familjar, kur u thuhet, mos bëni që rregullime në tokë, ata thonë, ne bëjmë vetëm përmirësime në tokë. Por jo, në të vërtetë, pikërisht ata janë shkaktarët e që rregullime, ndonë se nuk e ndjenjë. E edhe në Durrës besimtarët kanë marrë pjesë në faljen e Bajramit. Në ceremoninë e zhvilluar në xhamin e qytetit, Miftiu i Durrësit ka uruar veçanërisht ata që agjëruan për një muaj Ramazanin, duke u lutur që Zoti t'ua shpërblej sakrificën. Mëngjesin e kësaj të martë, qindra njerëz u mblodhën në xhamin e Pushkrujës dhe kryen ritet për faljen e namazit. Edhe në Korç besimtarët zhvilluan ceremoninë e faljes. Ata janë përshëndetur nga Miftiu Qazim Muçi, i cili apeloi për më shumë dashuri, respekt e tolerancë. Allahu Akbar. Me të njëjtën atmosferë festive është pritur Fitr Bajrami edhe në Shkodër. Besimtarët musliman në Kukuz festuan orët e para të mëngjesit në xhamin e qytetit namazin e Fitr Bajramit. Në mesazhin e tij përpara besimtarëve, Myftiu Islam Hoxha ka cilësuar muajin e Ramazanit si një periudhë përkushtimi ndaj krijuesit. Pas ritualit besimtarët janë shpërndarë për të festuar me familjet e tyre.